أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. فالندرimi i takon Allahut që është problemi në agjërimit e rritit dhe shtoj derisa të i kaloj çdo përmas dhe çdo kufi. E bëri agjërimin e muajit Ramazanit për njerëzit e sinqert, mburoj nga e keqa në këtë jetë, afrim tek Allahu dhe mburoj nga dënimi në jetën tjetër. Me të hapi dyert e parajsës dhe mbylli dyert e dënimit. O Zoti ynë, ty të lutemi, hapi për ne dyert e mirësisë në këtë jetë, dyert e parajsës në botën tjetër, dhe o Zot, për gjithnjë mbylli dyert e dënimit për ne dhe për çdo besimtar të sinqert. I madhi Zot në Kur'anin famlart i drejtohet të gjithë besimtarëve dhe besimtareve që me sinqeritet e besojnë Allahun. Ja e juhel ledhina amanu, kutiba alejkum us siyamu kema kutiba ale ledhina min kablikum leallekum të tëkun. O ju që besoni Allahun edhe ditën e gjykimit. Me dëvërtet ju është bërë obligim agjerimi, ju ashtu si qishte obligim edhe për popujt për para jush. E agjerimi bëhet obligim, thot i madhi Zot, që me anë të agjerimit ju të arrini devoçmërinë e zemrës dhe devoçmërinë e shpirtit. Kush dëshiron ndihmës të fortë të mirë që ta ndihmoj në rrugën e Zotit, do të gjej agjerimin dhe namazin si ndihmuesit më të mirë. Thot i madhi Zot në Kur'anin famlar, wasta'inu bis sabri was salati wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Ju ndihmoni në problemet dhe në të gjithë vështirësit e jetës tuaj. Madje do tjetë ndihmë për ju edhe në botën tjetër, ndaj çdo problemi dhe ndaj çdo vështirësie, me çfarë, me durim dhe me falje, pra me namaz. Si thot profeti, paqja e Zotit qofë me të, thot, agjërimi është gjysma e të gjithë durimit. Pra, me durim dhe me namaz, me agjërim dhe me namaz, dhe me të vërtet këto janë të mdhaja dhe të vështira përveç se atyre të cilët i friksohen Allahu Gjeleshanuhu. Vërtet, agjërimi do durim edhe ka vështirësin e vetë. Sidomos kur është në verë, pra në këtë muaj në cilin qëlloj këtë vit dhe ka qëlluar edhe disa vite më parë. Por se edhe shpërblimi i agjërimit tek Allahu Gjeleshanuhu për gjithë se cilin agjërues dhe agjëruese, është shumë i madhë. Për gëzimet vinë me dëvërtet shumë shpresë dhënëse dhe me dëvërtet shumë nxitëse për të gjithë besimtarët dhe besimtarët. Walisaimi farhatan yafrahuma. Allahu Xheleshanu për çdo agjërues dhe agjëruese ka lënë dy gëzime të mëdha i ka depozituar. Njëri është në këtë botë dhe tjetri është në botën tjetër. Në momentin që njeriu do të çeli iftarin, Allahu Xheleshanu i jep gëzim në zemër dhe në shpirt për këtë vepër të madhe që ka bërë. Madje i jep momentin, në të njëjtin moment i jep mundësinë që ai të lutet dhe i ka disponuar, pra i ka lënë në dispozicion një lutje të pranueshme tek Allahu Xheleshanu. Në momentin që po çel iftarin, kur ta agjërosh për hir të Zotit Xheleshanu, atëherë bëje një lutje për çdo gjë, prej halleve dhe prej problemeve dhe prej dëshirave që ken këtë jetë,
sidomos edhe ato tjetës tjetër, se Allahu Xheleshanu u thot për agjëruesin dhe agjëruesen ka pra një lutje të pranuar tek Allahu Xheleshanu për para se me qel iftarin. Muaj që hap dyert e parajsës dhe mbyll dyert e ferit, muaj i cili i burgos dhe i lidh djajt dhe shejtanët e mdhej, në mënyrë që njeriu në këtë muaj të ketë mundësi të rregulloj marrëdhënien e tij me Allahun dhe marrëdhënien e tij me njerëzit, me anë të këtij agjërimi dhe veprave të cilat përfshihen në agjërim, prej veprave të bukura dhe të pëlqyeshme, prej pendimeve përmendjes Allahut xhaleshanu, leximit Kur'anit, shtimit nafileve dhe të gjitha pra lutjet e duat me radhë, dhe prej veprave njerëzore, prej sadakas, edhe prej ndihmesës për ata cilët janë nevojë, gjithashtu edhe për çdo ndihmës tjetër, qoftë ajo fizike me energji fizike. Allahu xhelle xhelaluhu pra e ka bërë këtë muaj që njeriu me anë të tij të pastrojë shpirtin, zemrën, po jo vetëm të pastrojë edhe mëkatet, edhe të këqijat, edhe të metat, dhe të largohet nga vesi e të bëhet për njerëzve të dashur të Allahu xhelle xhanuhu. Gjithashtu në hadith tjetër thot profeti alayhi salatu wassalam: ju erdhi juve Ramazani, shehru khairin wa baraka, është muaj i mirësis pra dhe i bereqetit, është muaj i mirësis dhe i bereqetit. Allahu në të umbulon me mëshirë, ju fal gabimet, i përgjigjet lutjeve tuaja. Prandaj është edhe ajo lutja që thamë që ka në çdo moment që njeriu është agjëruesëm, ka lutje për te me cilën mund të lutet, por se sidomos në kohën e iftarit. Fe inne shëkije men huri me fihi rahmet Allahi Teala, dhe i mjeri ose i humburi ose i dëshpëruari është ai i cili nuk arrin që ta fitoj mëshirën e Allahut Xheleshanuhu në këtë muaj. Ti mendon se vetëm thjesht e fillove agjërimin e bërë njetë për Allahun Xheleshanuhu, edhe çështja është kaq e thjeshtë dhe kaq pra kaq modeste. Çështja nuk është vetëm kaq se me të filluaj agjërimin dhe me të hyrë muaj i Ramazanit, të gjitha ata cilët janë përkushtuar, nuk është të çështja ndalon vetëm deri tek agjërimi jot, por se gjërat lart tek Allahu Xheleshanuhu fillojnë që të vijnë në lëvizje dhe ti fillon që të ndërtosh një marrëdhënie shumë të fortë edhe fillon të bëhesh nga njerëzit e dashur të Allahu Xheleshanuhu me agjërimin tënd. Prandaj, siç thot profeti alayhi salatu wassalam, Allahu Xheleshanuhu e shikon djalin e ri ose vajzën e re ose njeriu në robin e tij që agjëron me sinqeritetin e shpirtit edhe të zemrës, dhe i thot: "Ej yuhasha butari kushahwata huli ajli." O ti i ri ose e re që polen pasionet edhe polen të gjithë ato qejfet e tuja për hatër të Allahu Xheleshanuhu, në këtë muaj të begat, ente ke baudi me lajket i ti e si disa prej engjujve të mi, ose si një pies e engjujve të mi e krason Allahu Xheleshanuhu. Ndërsa në ditën që do dali për para Zotit Xhelle Xhelaluhu, do gëzohet me agjërimin e ti i robi, do të shofish përblimin e madhë që i ka përgatit Allahu Xheleshanu për këtë vepër kaq të bukur siç është agjërimi. A e dini trishtimin e njerëzve se sa i madh do të jetë në ditën e gjykimit, ditën që do dalim përpara Zotit për të dhënë llogari dhe për të na marrë Zoti i madh i Zot në pyetje. E në ditë që njerëzit janë të dëshpëruar, e Allahu Xhelle Xhelaluhu do të bëjë gjykimin dhe është i zemëruar me mëkatarët edhe me ata cilët e kanë tepruar. Thot Allahu Xheleshanuhu në Kur'anin famlar: fela ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati ayun jazaan bima kanu ya'malun. Dhe askush nuk e din, pra asnjë shpirt i gjallë nuk e din se çfarë ka përgatitur Allahu Xheleshanuhu prej mirësive dhe begative si shpërblim për atë që ata punuan. Pra për besimtarët, për atë që ata punuan, thonë njerëzit ose dietarët që komentojnë Kur'anin, vepra që kanë bërë ata ka qenë agjërimi për hatër të Allahu Xheleshanuhu. Dhe ato nuk e din se çfarë shpërblimi të madh ka depozituar Allahu Xheleshanuhu për ata agjërimi kanë bërë vetëm për hatër të Zotit, e kanë lënë pijen, ushqimin edhe e kanë bërë jetën fort për hatër të Allahu Xheleshanuhu. Nga ana tjetër i madhi Zoti i përgatit shpërblimet e mëdha me të cilat do të befasohen dhe do të kënaqen shumë ditën që do të dalin përpara tij. Kulu washrabu hani'an bima asleftum fil ayamil khaliya.
hani dhe pini, do t'ju thuhet pranë xhenetit e begata. I gjithë xheneti është për ju. Keni ushqime dhe keni pije nga ato që janë përsosurat dhe janë përhershmet dhe janë të mrekullueshmet. Hani dhe pini sa të dëshironi, sa është pa kufi. Për çfarë? Për ditët që juve pra i patë të rezervu ushqimin dhe pijen. Çfarë bën njeriu gjatë agjërimit? Lën ushqimin edhe pijen. E Allahu xhelle xhelaluhu këtë gjë që e bën duke lën halalin pra, ushqimin edhe pijen që ja ka leju Zoti, nga fillimi i ditës që është agimi i parë deri në perëndimin e ditës që është akshami pra, Allahu xhelle shanu i ka përgatit ushqimet dhe pijet e xhenetit pra, atje do të kënaqen pafundësisht. Transmetohet në hadith se profeti alayhi salatu wassalam ka thënë, do të vi Ramazanin ditën e gjykimit, kur njerëzit janë në fushën e mahsherit, pra në fushën e tubimit për dhënë llogari përpara Allahut. Me pamjen më të bukur do të jetë pra Ramazani, me pamjen më të bukur të një njeriu ose të një personi, me dritë pafund, derisa të gjithëve i bie në sy bukuria e këtij personi e ka personifikuar Allahu xhaleshanu agjërimin dhe sjell në formën e një njeriu të bukur, derisa të gjithëve ju bie në sy bukuria dhe pashmëria e tij dhe thon, kush është ky? Kush profet mund të jetë ky person ose kush njeri i devotshëm është ky që po vjen pranë fushën e mahsherit dhe rrezaton vetëm dritë dhe vetëm mirësi, derisa ngrihet e del para Allahut xhaleshanu dhe thot, kush ka të drejtë të përfitojë prej meje sot? Le të ngrihet se sot është dita që juve do të përfitoni prej meje. Unë jam agjërimi që keni bë për hatër të Allahut xhaleshanu. Es-siyamu wal Qur'anu yashfa'uni lil 'abdi yawm al-qiyamah. Me të vërtetë thot profeti alayhi salatu wassalam, agjërimi 1 edhe Kur'ani fjala e Allahut xhaleshanu 2 do të jenë ndërmjetësues për robin tek Allahu xhaleshanu ditën e gjykimit. Agjërimi thot, o Zoti im, robi jot filani, e la ushqimin edhe pijen edhe i la dhe gjithë pasionet edhe epshet e ti vetëm për atër tato Allah, dhe do të qëndrojt e këzotit dërmjetsoj deri sa ta mari robin për dore e ta fusin gjenet, ndërsa Kurani thot, o Zot, a im ledzoj, a im mësoj, a im praktikoj, a im ledzoj mua natën edhe ditën e u fal me mua për parateja Allah, e deri sa ta mari së bashu me agjërimin për dore e ta fusin gjenet, e lusë Allah unë gjeleshanu të na fali edhe në mëshiroj, amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wal udwana illa ala dhalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil amin, nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Të ndëruara motra dhe vlezër musliman, agjërimi është një e katërta e fesë, si që vjen e transmituar dhe e thënë qartazin hadithet dhe në thënjet profetike në hadithet e profetit ton dashur, paqja e Zotit qoftë me të. Thot profeti alayhi salatu wassalam, es-sabru nisful iman, durimi është gjysma e të gjithë besimit e të gjithë fesë, was-siyamu nisful sabr, ndërsa agjërimi është gjysma e të gjithë durimit, pra është një e katërta e të gjithë fesë. Ndërmjet adhurimeve që të gjitha Allahu xhaleshanuhu e cilsoi agjërimin si të vetin dhe e veçoi midis gjitha durimeve tjera. Kullu amal ibn adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bi. Me të vërtetë të gjithë veprat edhe gjërat e bukura që bën i biri Ademit i përkasin atij, përveç agjërimit. Përveç agjërimit a i më përket mua, thot Allahu xhaleshanuhu, dhe unë e di se sa e jap shpërblimin për të. Val, mos agjërimi jot i bën dobi Allahu xhaleshanu, hasha lillah, kur nuk mund bëj vaki kjo gjë. Val, mos ti i shton diçka Allahu xhaleshanu prej sundimit ti ose prej madhështisë ti, absolutisht jo.
si kur të gjithë njerëzit të mblidhen, edhe ta mohojnë Allah unë gjellëshanuhu, edhe t'jenë si njeriu me i keqë që ka panë a i herë si përfaqa e tokës, a i mbetet e Rabbul Alamin, Zoti i qejve dhe i tokës, e nëse bëni vepra të ja që janë vepra të hishme dhe të bukra që i pëlqen dhe knaqet me to, i madhi Allahu gjellëshanuhu, atere vetëm se mirë për vetë vetët tona bëjmë, dhe asgjë pra nuk ka lidhje me ato që po thonim. Nërmjet dhe gjithë veprave Allahu Gjeleshanuhu e veqoj agjërimin. Me gjithë se të gjithë veprat ngrihen të ka Allahu Gjeleshanuhu dhe Zoti i pranon veprat e mira dhe të sinqerta prej tyre. Por sa agjërimin e veqoj madhe dhe i madhi Zot i jep shpërblim pa kufi për këtë agjërim. Tek Imam Bukhariu dhe Muslimi nga Ebu Hurere Zoti qofti knaqur me të. Thot profeti alehi salatu e selam, me të vërtet vepra e mirë të ka Allahu Gjeleshanuhu shpërblehet 1 me 10. E bën një vepër të mirë, Zoti i jep 10 fish shpërblim. 1 me 70 e bën një vepër të mirë, mundet që kënaqet Allahu Xhelaluhu nga njeti dhe nga sinqeriteti i veprës tate, nga pastërtia e shpirtit, nga përkushtimi, dhe Zoti e shpërblen me 70 fish deri në 700 fish, thot profeti alayhi salatu wasalam, siç është edhe në ajetin e Kuranit. Ndërsa vëllezër të nderuar, tek agjërimi nuk hyn ky numër llogarie. Tek agjërimi nuk ka shifër përcaktuese. Nuk ka shifër përcaktuese, sepse i madhi Zot thot, unë e di se sa e jap shpërblimin për të. Innema juwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Me të vërtet, durimtarve, dhe ne thamë që agjërimi është gjysma e gjithë durimit, durimtarve, Zoti ju jep shpërblim pa hesab, pa llogari pra dhe pa kufi. Transmetohet nga Ebu Hurere, Zoti qoftë i kënaqur me të, se profeti alayhi salatu wasalam ka thënë, sikur një njeri të agjëronte vetëm një ditë, qoftë edhe ditë e agjërimit vullnetar, për hatër të Allahut xhelashanu, nuk po themi ne për agjërimin e Ramazanit, po edhe agjërim tjetër. Edhe si përfaqja e tokës e mbushur me flori, sikur ti veje në dispozicion me i plotësu shpërblimin këtij njeriu, nuk do arrite pra kjo pasuri kaq e madhe që ti plotësote shpërblimin e vetëm një ditë agjërimi për hatër të Allahut xhelashanu. Siç edhe në hadithin tjetër, profeti alayhi salatu wasalam neve na thot, një ditë lënë nga Ramazani pa justifikim nuk i as mur, as nuk je udhëtar, edhe as nuk je ndonjë problem pra të madh që ty të pengon me agjëru, as nuk je ilaçe për të pi, edhe ti e lën agjërimin thjesht neglizhent dhe nuk bën një sakrificë për hatër të Allahut xhelashanu, sikur e gjithë jeta njeriu ta agjëronte, gjithë jetën ta agjëronte njeriu, nuk do e zëvendësonte dot agjërimin pra e një dite të muajit Ramazan. Profeti alayhi salatu wasalam një ditë ngjitej në mimberin e hutbes dhe tek ngjiste shkallët profeti alayhi salatu selam e dëgjojnë njerëzit besimtarë duke thënë amin, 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 o Zot amin pra. Dhe kur mbaron hutbja i thonë o i dërguari Allahut, po thoje amin 3 herë për çfarë po e thoje, me dëshirën për të mësuar çfarë kishë ndodhur, a duhet thënë amin kur hypet mimberin e hutbes apo si është puna? I thot profeti alayhi salatu selam, besniku i qellit, besniku i shpalljes hyjnore, kryeengjëlli Xhibril alayhi salam bënte një lutje pra i lutej Allahu xhaleshanu dhe thoshte, o Zot, nuk ka për ta bërë pikën e hajrit dhe është i humburi dhe i shkatruari, ati cilit ja mundëson që ta arrijë agjërimin e muajit Ramazanit dhe ai nuk agjëron. Në jo vetëm nuk agjëron, po nuk e arrin faljen e Allahut xhaleshanun këtë muaj. Pra kaq e madhe është falja e Zotit dhe kaq e madhe është mëshira e Zotit në këtë muaj, dhe ti nuk arrin që ta arrish faljen, pra nuk mundesh që ta arrish faljen edhe mëshirën e Allahut xhaleshanun këtë muaj. Me të vërtet pra kjo është dështimi vetë dhe kjo është pra humbja e vërtet. E si të mos jetë kështu kur në një hadith të vërtet tek Imam Bezari, Ebu Said el-Khudri, Zoti qofti kënaqur me të, transmeton nga profeti alayhi salatu wasalam se ka thënë, Allahu në Ramazan çdo ditë vulos njerëz se do të jenë prej banorëve të xhenetit. Pra imagjino, mund të jesh edhe ti në një prej ditëve të Ramazanit, vllajim, edhe motra ime, në saj të përkushtimit, në saj të përgjërimit, në saj të përuljes, në saj të sinqeritetit, edhe në saj të shpirtit,
edhe të zemrës tënde, se me sa zemrë, me sa shpirti bën ato detyrimet edhe ato detyra dhe ato rituale edhe ato adhurimet e muajt Ramazanit dhe gjithë veprat e mira. E Allahu Gjeleshanu, ty mund të dvullosi në një nga këto ditë prej ditëve të Ramazanit, dhe të thot filani është prej banorve të gjenetit, që në këtë jetë pra ti e merë vullën, edhe e merë pra vizën, edhe e merë pranimin e Allahu Gjeleshanu për në gjenetet e begata, e ku ka mirësimet madhe. Gjithashtu thot profeti Alei Salatu Selam, përveç që gjdo ditë ka besimtar që vullosen prej banorve të gjenetit, në gjdo ditë edhe në gjdo natë ka lutjet pranuara për besimtarët në këtë muaj të begat, pra në muajin e agjërimit. Unë e lusë Allahun Gjelle Gjelaluhu që net në e mundsoj të arrim këti muaj të madhë dhe kibi safirit madhë që po të roket. Unë e lusë Allahun Gjelle Shanu që të në e mundsoj që neve të na e letsoj këtë muaj Ramazan e agjërimin e ti, adhurimet në të, veprat e mira në të, dhe dalim prej këti muaj faqebar dhe dalim me faljen edhe me mshirën e Allahu Gjelle Gjelaluhu. Ku ka më mirë vdhajime dhe motra ime se sa të hysh në Ramazan, e më katët neve në rëmdojnë shpinën edhe në e kanë ngushtu krarorin edhe gjokset, e dalësh pra në ditën e fujt Ramazanit edhe t'jesh i lërum pra nga këto më katët, si ditën që t'linë nëna i pastër edhe i bardhë fletët e librit. E lusë Allahun Gjeleshanu që neve të në e mundsoj një gjëtil. O Zoti ynë, na falë ne, fali prindit tanë, fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.